do të flasim për turizmin. Rreth 1.5 miliard euro që hynin çdo vit në turizmin, në sektorin, në ekonominë shqiptare, për shkak të turizmit, do t'i mungojnë ekonomisë shqiptare për vitin 2020 për shkak të pandemisë dhe mbylljes së kufive. Operatorët turistik janë në kushtet e mbijetesës pasi rezervimet të pranverë u anuluan në masën 100% dhe për gjatë sezonit të verës në masën rreth 80%. Do diskutojmë për situatën, për mbylljen e kufive, gjithashtu për situatën në cilën ndodhen operatorët turistik dhe për shanset për të shpëtuar diçka nga ky sezon, nga kjo pjesë e mbetur e sezonit, dhe do të jemi në një lidhje të drejt për drejt me zotin Besnik Vathi, operator turistik si dhe antar i shoqatës së tur operatorve dhe agjensive turistike. Atëherë, mbyllja kufive të qenurit në një zonë të kuqe, çfarë nën kupton për performancën e sektorit turistik shqiptar dhe cilat janë hapat që duhet ndjekin, le të themi, apo jemi pa alternativa përballë kësaj situate? Shiko, futja në zonën e kuqe për ne është një, le të themi, vazhdimi asaj fatkeqësie që ndodhi të gjithëve, sepse vërtet u mbrojtëm në periudhën e parë, por hapja bëri që të rriten shifrat. Unë nuk e kam parë ndonjëherë këtë futjen, është vetë rezultati hapjes dhe natyrshëm që duke qenë në këtë zonë të kuqe, turizmi shqiptar është vazhdon të pësoj goditjen. Vazhdon të pësoj goditjen jo vetëm se shqiptarët nuk lejohen të uftojnë jashtë vendit, por edhe se shtetasit e bashkimit Europian nuk lejohen të uftojnë lirshëm drejt Shqipërisë, ose nëse ata uftojnë në kthim duhet të bëjnë teste dhe karantinë në vendet e tyre. Kjo e kufizon dhe pothuajse mund të themi që vazhdon mbyllja për shqiptarët dhe Shqipërinë, vazhdon ndërperja e aktivitetit të turizmit ndërkombëtar, le të themi, për Shqipërinë, dhe të vetmet vende që janë të hapura sot është Kosovë, Maqedonia e Veriut dhe Turqia. Me këto të tre vende, a mund të shpëtohet diçka nga sezoni turistik? Kam parasysh turistët kosovar, Maqedoninë e Veriut, le të themi shkëmbimet midis flukset për që vinë në sezonin e verës në Shqipëri për këtyre vendeve. A mund ta përmirësojnë deri diku? A mund të shpëtojnë diçka nga ky sezon? Tani, turizmi kosovar, i kosovarve drejt Shqipëris, është një turizm që ka qenë vazhdimisht, ata kanë përfaqësuar diku ke 1 milion e gjysëm deri në 2 milion në numër, mos harrojmë se ka hikur gjysma e vitit me numra pothuajse zero, me numra të vegjël, dhe sa do të vinë turist kosovar, e para nuk janë në gjendje të mbulojnë të gjitha kapacitetet e ndërtuar në Shqipëri për të gjithë turizmin ndërkombëtar. E dyta, vazhdimisht ky turizëm ka qenë turizëm i lirë, weekendesh, pra fundjavash, turizëm me më pak të ardhura dhe me më shumë njerëz, me më shumë persona, pra me më pak të ardhura për person, dhe unë nuk e shoh si mundësi për të shpëtuar. Unë e shoh më shumë një mundësi për të bajtur pak frymën gjallë, le të themi, pra për të bajtur në një situatë kome të intubuar. Pra, turizmi sot është në gjendje terapie intensive, do të thoja terapi intensive, më tepër gjendjen e të smurit, jo kujdesin mjekësor nga ana e shtetit për të smurë. Në fakt, nëse shohim vitet e fundit, ka një rritje
të personave të shqiptarve cilët konsumojnë, blejnë paketa turistike kundrejt vendeve të Bashkimit Evropian por dhe Turqisë. Shifra që shkojnë në qindra miliona euro. Në këtë situatë ku jemi, a ka një riorientim, le të themi, të këtyre turistave shqiptar drejt tregut vendas dhe a mund të jetë edhe kjo një, le të themi, një dritare e vogël e cila mund ta ndihmojë sektorin? Këtu nuk bëhet fjalë që ne do të riorientojmë. Ne në situatën që jemi, ne në kushtet kur jemi hapur, ne mundohemi që të ofrojmë atë që është aktuale, atë që është e mundshme, dhe sot për sot e mundshme është vetëm Shqipëria, Kosova, Maqedonia dhe Turqia. Në këto kushte, këto janë mundësi, por si që thash, së pari turizmi shqiptar nuk është në gjendjen, pra edhe shqiptarët, nëse do përgajisim shqiptarët që lëvizin jashtë vendit, apo do të lëvizin drejt Shqipërisë, nuk është gjendje ekonomike në atë situatë që ka qenë vazhdimisht, pra përveç mungesës së kufirit, bëhet fjalë edhe për një situatë një çik ekonomikisht më të rënduar të qytetarëve shqiptar, dhe një faktor tjetër i tretë është edhe frika e lëvizjeve. Frika për të shpenzuar kursimet në një kohë kur kjo pandemi mund të përsëritet përsëri. Pra, pa pasur një siguri që kjo pandemi iku dhe shkoj, qytetarët e kanë vështirë të shpenzojnë. Pra, unë e shoh atë pjesë të turizmit të brendshëm që do të realizohet këtë vit, jo më të madhe se sa është realizuar çdo vit turizëm i brendshëm, dhe të pamundur për të realizuar dhe për të mbuluar nevojat e mbijetesës së këtij sektori. Janë zona të veçanta ndoshta që mund dhe do ta kaloj, bëhet fjalë kryesisht për zonën e Rivierës së Jugut, e cila vazhdimisht përqindjen më të madhe të turistëve i ka pasur turizëm të brendshëm, vetë largësia nga aeroportet, nga akseset e lehta me turizmin ndërkombëtar, ka bërë që ajo zonë të mbijetoj kryesisht nga turizmi i brendshëm. Kjo është edhe zona që do të kaloj më lehtë situatën e vështirë ekonomike. Zonat e tjera, si Saranda, në kushtet kur Korfuzi është mbyllur për ta, është porta kryesore që i sjell turizëm dhe turizëm 6 muaj, në turizëm ditor, turizëm në për hotele, pra Saranda që është mbajtur dhe vazhdimisht e mbështetur në turizmin me akses me hyrje nga Kufiri, nga Korfuzi dhe Kufiri. Është zona e Shkodrës dhe Shëngjin dhe Vilipojës që është mbajtur me turizmin me hyrje nga Mali i Zi. Ato vizitat e turistëve ditor në Shkodër, edhe kjo i mungon dhe s'ka asgjë që ta zëvendësoj. Pa folur për Durrësin që në 10 vitet e fundit, ose më pak se 10 vite, u ndërtua dhe u strukturua në funksion të lëvizjeve charter turistik të Shqipërisë dhe këto po i mungojnë. Pra, janë këto zonat të cilat mbaheshin dhe ishin strukturuar për atë turizëm ndërkombëtar që do të ndjenë shumë më shumë krizën e turizmit në Shqipëri. Po flasim për mbylljen të qëndrurin në një zonë të kuqe, ndërkohë që Bashkimi Evropian është hapur drejt disa vendeve, vende që janë edhe vendet rajonit. Nga sa jeni ndjeni, a ka një situatë më të mirë dhe më përmirësim në këto vende? Kryesisht i referohem vendeve ballkanike, më në veri të gatishut ton. Shiko, ne vërtet jemi mbyllur dhe jemi mbyllur për atë situatë shifresh të infekcioneve.
Por edhe Serbia që u fut në listë, u la jashtë liste, u ndërprer hyrja në Greqi, jashtë ndërprer hyrja në Austri dhe në Gjermani, Mali të zi jashtë ndërprer hyrja në Austri. Mos harrojmë pastaj që turizmi nuk funksionon me data. Qartë, me hapje mbyllje. Po hapim kufirin nesër dhe të nesërmen fillojnë me njëherë fluturimet të qarta. E kanë të pamundur operatorët turistik të marrin vendime fluturimesh brenda dite. Maksimumi ata do të kenë nevojë edhe për një për 2 javë apo 3 javë për të vendosur fluturimet. Dhe në kushtet kur edhe data që të jepet, të thuhet, mund të mbyllet përsëri, pra të kemi dhënë vërtet datën një korrik, por nëse shifrat shkojnë sipër, do të mbyllim. Pra nuk është hapje përfundimtare, nuk ka biznes në botë që të marrë vendime me njëherë të vazhdoj të filloj shpenzimet e ti të shqitjes pa u garantuar, pa u siguruar që vërtet fluturimet dhe siguria për mos mbyllje të dytë të shpejtë është. Ne kemi parasysh duhet kemi parasysh që turistët apo sektori i turizmit është sektori më i prekshëm për çdo pasiguri, jo më të jepen data të pasigurta, data që vetëm hapen. Unë e shoh që edhe Malisi nuk ka përfituar shumë me turizmi me hapjen. Flitet që edhe Greqia nuk është se që të nesërmen filloi lëvizja masive, kuptohet ka lëvizje, dhe shitjet, ato po shfrytëzojnë shitjet që janë bërë për muajt prill, maj, qershor, duke i spostuar në fluturimet e afërta, por nuk ka shitje të reja për këto data. E qartë. Është e pamundur të realizosh shitje sidomos në Europë për turistët duke i thënë që bleni sot që të niseni nesër apo pas nesër. Pra thënë, kjo duket sikur data një gusht ku ndoshta pritet një rishikim sa i përket hapjes së kufive, zonave të kuqe në Europë, nuk është se do të sjellë diçka të re në sektorin turistik shqiptar. Unë edhe nëse në më datën 15 vendoset hapja për Shqipërinë, unë nuk e shoh si një shpëtim, fillim i shpëtimit, si fillim i shpëtimit me 10 charter apo 15 charter me një kohë kur në Shqipëri deri më tani duhet kishim fluturuar mbi 200-300 charter për periudhën e mbetur në kushtet e frikës, e gjendjes ekonomike më të rënduar, e mungesës e një periudhe shitje për para marjes dhe fillimit të fluturimeve, unë mendoj që nuk do jetë shumë shpresëdhënëse, pavarësisht se do duket sikur po merë frymë. Tash, ky vit është viti më i vështirë dhe do mbetet viti më i vështirë, natyrshëm lëvizje të brendshme ka pasur turizëm të brendshëm dhe do ketë. Madje unë, si thash, edhe atë turizëm të brendshëm e shoh me shifra shumë më të ulta se sa çdo vit normal. Por është e pamundur që situata të shikohet ndoshta një kri mund të marrë nga e zezë, por përsëri do anoj nga gjendja e zezë. Në fakt, nëse flasim për hapjen e kufive, është një çështje që është jashtë mundësive tona, qeverisë shqiptare, për të bërë diçka. Është diçka, është një vendimarrje që ndodhet jashtë kufive shqiptare. Por, ajo që ka
çfarë ka në dorë qeveria shqiptare ishin masat dhe që mund të merrin për përballimin e krizës dhe masat kryesisht të fokusuara tek sektori turistik. Pyetja e fundit kjo, çfarë impakti patën ato në sektorin turistik vendas? Shiko, e vërteta është kjo që qeveria kishte në dorë e para të hapte kufi që i hapi, është pa kosto ekonomike për të, por ky sektor unë e thash që është në gjendje kome, apo i intubuar, pra në gjendje për intubim, por që akoma nuk po jepet aspiratori, respiratori për të vënë, për të bajtur frymë. Nuk janë dhënë ndihmat e nevojshme dhe nuk është bërë për mendimin tim asgjë për ringritjen e këtij sektori. Nuk janë masa për sektorin nëse janë paguar punonjësit. Punonjësit janë paguar ashtu siç janë paguar të gjithë punonjësit e të gjithë sektorëve. Nuk pati ndonjë angazhim më të veçantë për këtë sektor. Edhe kredia sovrane e dhënë është e pashfrytëzueshme në kushtet që ndodhet ky sektor. E ka të pamundur të shfrytëzohet në kredi sovrane me përqindje 60% me 40% bankat në kohë kur bankat mbajnë në peshën dhe luajnë rolin kryesor.